Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, ja ku po ritakohemi sërish së bashku me mua Tiron Alili në kanalin Monitor TV për të ndarë lajmet e radhës. Do të flasim tani për prime-in e natës së sontme, do të flasim për Dolcen, për një mundësi për një banor të ri që në fakt përflitet që do të jetë Limi pjesë e shtëpisë së Big Brother VIP Kosovës. Unë këtë e kam hamencuar që më herët, nuk është se është ndonjë lajm i ri, unë e kam fol këtë, dhe do të sqarohen situatat me Sasës edhe Labit, që në fakt janë situata për mendimin tim shumë të tepruara. Do të thënë, Labi dhe Sasa kanë hyrë shumë në personale me njëri tjetrin, duke mos e arritur ta kuptojnë edhe qëllimin e tyre pse e kanë bërë të gjithën këtë gjë. Nëse e kanë bërë për klikime, nëse e kanë bërë për show, i arritën qëllimin e kanë bërë, edhe pse familja e Sasës ka bërë një reagim kundër drejt deklaratës së Sasës. Këto prite që të ndodhin sonte.